Bashkia islame asë një herë, asë nga e kone, asë mash, asë tarme, nuk është e apim që të mos dëgjoj edhe zërë. Në kemi orë sëtë, dje edhe sëtë, si që edhe ju jeni në dje të qepë, që në një procedurë të regë të konkursin tonë për këtë gjami, ne nuk kemi pasur zëra ndryshe, para konkursit dhe para votimit dhe para nxjerrjes së vendimit që ka bërë Mirëtiu Tërnov. Kemi pas kërkesë para vendimit. Nuk kemi pas. Vendimi i Bashkisë Islame të Republikës Kosovës, që e ka firmosur edhe kryetari i saj, Mirëtiu Tërnov, me cilin jam në kontakt dhe i cili dërgoj selame për shëndetje. Dhe me autorizimin e cete dhe kam orë për në urgjendjen dhe bisedu. Nuk jemi dhe personalisti kryeman, nuk e gjuaj gurin e me mshepturën, i qëndroj asaj të drejtës së Bashkisë Islame si institucion me vepru për krej, o i qëndroj edhe asaj me pranue edhe pak nasin, edhe mendimin ndryshë, që është e drejtë, edhe fetare, edhe legjitime, edhe kushtetuese, se cili qytetar, me mirëprit ose mos me mirëprit drejt vendit. Po në këtë takim që e bënë më zotëni komandant, bashkarisht, policia jenë djemë tunë, vlazdi tunë, këtë takim e kemi bo, për me hopë sot gjamin, ndaj, më duhet edhe njëherë zyrtarisht sot me dëgju bisedën dikush prej juve e kote drejten, o dhe se cili, po pse jo një në emër të gjithve, qëfar ju po me ndonë. Vendimi ju në si Bashkisë Islame ka more pilok si vendim, për s'ka more pilok diskutimi, po bisedujmi edhe kjo është pjesë zotit, na duhet me gjithë një përbërë. Fushko me përbërë juve qëta u adoni, që në të pikës. Që bëdi ndërruar, ndërruar i krye ma me këshillit Bashkisë Islame në Podojevë, se tri për kemi ashari, na edhe sot jemi mbledhur këtu për të protestuar edhe për të shprehur pakënaqësinë e pjesës dërmuese të xhamatit nga gjitha lagjet dhe për të rikonfirmuar se nuk pajtohemi me vendimin e Bashkisë Islame që për imam të kësaj xhamie ka cektuar një imam të padëshiruar për ne. Kjo xhamie është dërtuar me djersën, bundin edhe kontributin tonë. Andaj jemi të bindun që është ligjore dhe morale që vullneti jonë të respektohet dhe imam të caktohet vojza jonë paricurri. Orde e këti imamit të padëshiruar me forca policore për të hyrë në xhami pa pëlqimin e xhamatit tregon mos respekt për këtë xhamat. Dhe na e kujton kohrat të cilat nuk dëshirojna që t'i kujtojna. Po kemi të shmuar për mes protestave fatësore edhe veprimeve ligjore pakënaqësinë tonë të këtij vendimi. Kërkojmë edhe sot nga Bashkësia Islame e Republikës Kosovës që ta ndryshojnë vendimin dhe ta caktojnë imamin që na e dëshirojna e aja është baricurri. Faleminderit. Përsi që e mora konfirmimin, pa pa me mora, këmi të kjo? Na, na dëgjume, dëgjume, pa. Dëgjume, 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 dë
kur halal nuk ja bëj peçë shkruan. Po po le të shkruan fakte. Jo shkruan me rregë me formë sa në dhe rregë ka dhënë na se go që çami. O go xhamia ka shumë me fon. Kur halal nuk kem. Po nëse Në së ka kontribuar e shumë, po dhe ka kontribuar e shumë, o po dhe prilë të 5.000. Vet ajë, me durët vetë. Sa po ka ti edhe ju e të gjithë vetë, këndër po ju një bashkë shatonë. Si dhe me fukë këtë të vëndeshë, kësë të gjithë këtë të vëndeshë? A? Kësë 5 gjithë? Kësë 5 gjithë?